por rritet numri i viktimave në aksidentet rrugore në Maqedoni. Derisa në vitin 2014 ka pasur 130 viktima, si vjet janë regjistruar 144. E gjithë kjo vlen nga shpejtësia dhe mungesa vetëdijësimit të drejtuesve të makinave në komunikacion, theksojnë nga Këshilli Republikan për Sigurinë në Komunikacion. Risto Manchev nga ky këshill thotë se është shqetësuese rritja e numrit të viktimave në komunikacion. Ai sugjeron gjatë festave pjesëmarrësit në komunikacion të shmangen udhëtimit me makinat personale. Preporaçuam. Rekomandojmë të gjithë pjesëmarrësit në komunikacion derisa nuk kanë nevojë të mos udhëtojnë për kohën e festave të vitit të ri, të mos shfrytëzojnë vetura personale. Në këtë mënyrë do të largohen komunikacionit të dendur, do të kursejnë kohë, energji dhe nerva. Qytetarët theksojnë se së fundi nuk ka siguri në komunikacion edhe përkundër rritjes së gjobave. Problem kryesor sipas tyre është shpejtësia e madhe që do të merr jetët e njerëzve. Një pjesë e aksidenteve janë si rezultat të ngasjes së shpejtë të veturave, gjithashtu edhe i kujdesit dhe gjendjes së rrugëve. Nuk lejoj të ngas shpejt, asnjëherë nuk shpejtoj e të më ndonë në një fatkeqësi. Janë fajtor shoferët nga vozitja e shpejt dhe si që shihni të gjithë nervozohen kohën në fundit. Nervoza i më izvinete. Si pas të dhënave të Këshillit Republikan për Sigurinë në Komunikacion për vitin 2014, në rrugët të Maqedonisë, 6.5 persona kanë humbër jetën në 100.000 banorë, që do të thotë 130 viktima. Vendi me më pak aksidente në Evropë është Britania, ku gjatë vitit 2014 janë regjistruar 56 viktima, ndërsa Bosnia dhe Hercegovina është vendi me më shumë aksidente, ku ka pasur 284 viktima.